Rënje nivellit të ujrave në Lishinin e Fjërzës vazhdon me ritme të larta duke quar drejt kollapsit të prodhimit hidrocentralin më të madhë në vend. Situata hidrike në kaskadën e drinit nuk është shumë pozitive. Duke pasur parasysh se prurjet mesatare të dy lumenjve kryesor janë shumë të pakta, ndërsa rëziku për rënje në nivele kritike existon. Drini i bardhë dhe drini i zi nuk sielin më shumë se 50 metra kup uj në sekund, ndërsa rënja i nivelit është 20 cm në 24 orë ndërko që nivelli i ujtë vetëm javën e fundit ka rënë 2 metra. Në mesin e datorit ishte 271.91 metra. Aktualisht nivelli në lisjen si pas kesh ka rritur në 269.21 metr nga 296.5 metr e kuotës maksimale. Kërënje ka sjelur dhe daljen e bazamenteve të dy urave në bidrinin e zi, ndërsa bazeni i fjerëzës po le bregun e potkure të gjdo ditë rrëth ku polës të ti. Si pasalës operative me qëllim ruajtje në rezervës hidrike, momentalisht as një turbin nuk është në punë për prodhimin e energjisë elektrike nga 4 që ka në total. Kujtojmë se leqeni i fjerëzës në nivelin maksimal të ti ka një kapacitet ujmbajtës për 2.7 miljard kub ujë, dërsa në nivelin e të ashtu quaj të rësë pika e vdekjes, 222 metra mbi nivelin e detit, kapaciteti është 1.2 miliard metr kub uaj që nuk shfridzohet për prodhime energjie. Për shkaj këtë situatës së rënd, hidrige për e dy muaj korporata elektroenergjitike shqiptare është duke bler energjinës asit të konsideruashme me vlera që kapin disa milion euro.